Ilir Shaqiri është finalisti po arri zgjedhur nga publiku në Big Brother VIP. Iliri dha pothuajse çdo gjë nga vetja, duke marr pjesë në debate të forta, në pastrimin e shtëpisë, në gatime të ndryshme. Me fjalë të tjera bëri çdo gjë aty brenda. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin BIS. Balerini i njohur tashë disa vite jeton dhe vepron në Itali, ku ka krijuar dhe familjen për të cilën ka dhënë fjalë të mëdha gjithmonë në shtëpinë më të famshme në Shqipëri. Pas më shumë se 100 ditë brenda shtëpisë Big Brother, banorët tashmë janë rënduar shumë psikologjikisht dhe kanë mall për familjarët e tyre. Ditën e sotme ka qenë Iliri ai që është surprizuar, teksa ka dëgjuar në shtëpi këngën e vajzës së tij. Kënga daton para disa kohësh, por kjo nuk e pengoi Ilirin që të çmallë dhe të ndjejte zërin e saj. Me lot në sy, a i prezentoj banorët me kontentin dhe prapaskina që ky produksion përfaqëson. Banorët e tiru përpoqën t'i gjindeshin pranë në këtë moment të bukur dhe delikat për të.